Dashi. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Puna. Për ju shkurti do t'jeni muaj i cili premton suksese financiare. Është mundshme edhe nisja e biznesit familjar, por asmirnjohje dhe shpërblime të punë nuk do të mungojnë. Do të arrini të gjeni drejtimin më të mirë në të cilin keni gjurmuar, që e cila mund ta përjetoni si një përvojë shumë të këndshme. Është koha e duhur për të avancuar me karrierën dhe për të shtuar të ardhurat. Shëndeti. Do mund të kujdeseni për ushqimin dhe të ushtroni së paku 2 herë në javë, gjë e cila nuk është kurfar problem për ju, por imuniteti do të jetë në maksimum. Është i mundshëm që të keni edhe problem me fshikzën e urinës. Dashuria. Duhet patjetër të përqendroheni në dhënie në vend që të prisni në vend të fitoni. Janë të mundshme disa vështirësi dhe grindje të marrëdhënieve dashurore dhe sentimentale, po duhet të prisni derisa të keni momente të përbashkëta tepër të bukura. Për të qenë lidhja harmonishme, është e nevojshme që të dy të angazhoheni dhe të jeni sa më afër në mënyrë që të kaloni sa më shumë kohë bashkë. Desh, të cilët kanë njohur partnerin, do mund të përjetojnë një zhgënjim të madhe, ndërsa për beqart e kësaj shenje astrologjike përfundimisht do mund të takojnë personin e duhur.